Faleminderit, i nderuari kryetari kuvendit, të nderuar koleg deputet. Sot, me 3 nëntor, vitit 2023, për herë të parë, ky kuvend diskuton për elementet që Kryeministri i Republikës së Kosovës i prezanton pra elementet e draft statutit të asociacionit. Tash 10 vite, që prej miratimit të marveshës e parë, parimeve, normalizimit mes Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë, asnjëherë, asnjë kryeminist nuk ka sjell qoftë edhe një element të vetëm të draft statutit të asociacionit, i cili është akti themeltar i asociacionit. Dhe për ironi të fatit, kush është kryeministri i parë që në këtë kuvend sjell elemente konkrete të draft statutit të asociacionit apo të zëdhënisës, është pikërisht pra kryeministri Albin Kurti. Pra kjo datë është një datë me cilën fillon rrugtimi i themelimit me aktin themeltar, me draft statutin e zëdhënisës apo të asociacionit. Jo qysh do në qune, cila gjuhë që vjen ma let, qashtu qune. Pra, të ndëruar koleg deputet, u than shumë pak, në fakt dihet shumë, kryeministri na tha që din shumë, mirë po neve na tha shumë pak për elementet e draft statutit e asociacionit. Pra shumë pak foli për kompetencat e tina, shumë pak foli për shtrirën e tina, shumë pak foli për institucionet e tina. Dhe aja që është më rëndësishme e që u theksu edhe nga deputet e opozitës, është, a është e vërtet që ka arbitraj apo ju? Nëse është e vërtet që ka arbitraj, qysh brenda institucioneve të Republikës e Kosovës, kontestet tila duhet drejtohen në arbitraj? Qysh bëhet një gjë e tillë? Pra e kemi gjykata sistemi në regull gjithësor në vendin tonë, kur kemi kontestet që duhet që drejtohemi. E kemi gjykatën kushtetuse, kur kemi pretendime që nuk është në përputhje me rendin tonë kushtetus. Qysh me arbitraj? Qysh me arbitraj? Pra këta kryeministri e ka për detyrë mi ausharu deputetet të kuvendit të Kosovës. Kjo vërtet i shka e re. O shumë shqetsuse. Pandaj, kur thot kryeministri, kjo nuk është zëdhënë nic, mu pak pëmbind. A dini pse? Se draft statuti me një arbitraj mrena dhe me marveshën e orit, me nenin shtatë, me vetë menaxhim, po kalën në autonomi substanciale. S'po flasëm o për bashkësit komunave sërbe. Po flasëm për diçka matë madhe. Sepse arbitrajë mrena institucionet të Kosovës nuk është përmen kur dhe nuk është përdor kur. Pra ndarë të ndëruar kolegë deputet, menaj që sët duke që qartë kemi hyjë në një rrugtim i cili do të na qoj pa dyshim në themelimin qofte asoj autonomie substanciale apo të asociacionit. Saj për këtë qështë që kryeministri tha juve për ju dojnë, mu s'po mdojnë. Valaj, është mjeruse, është sinqeresht është e mirë. është e mirë kër e dëgjën kryeministrin në çfarë gjendje, edhe psikologjike, edhe emocionale, është kër fletë për një qështë e kasë të rëndësishme shtetërore. është që kjo kryeministr, që qatra dhe i qishin që vishë njëherë janë zonë i goja, e ka po në kohë reale, e ka po në kohë reale në Republikën e Kosovës, të armatosun, me grup të armatosun, dhe i ka ndalu policinë e Republikës Kosovës me arrestu. është që kjo vetë, që nuk ka dashtë me shtinë burg njeri unë të cilën e ka pasë ndorë. Pra a i droni, institucionet të Republikës Kosovës të cilëve këtyre ju ka ofru pamje reale, e që kjo e ka po në kohë reale, Radu i Qiqin të armatosën, ka refuzu me arrestu. Pra ndaj arsyen, ne nuk e dim, e din kjo, po besa dhe koha ka me shpjegu. Në anën tjetër, a jenë në shantaj, a është duka u shantajuar, apo qysh është e mundshme që tashmë një kryeministër në sankcione të deklaruara zyrtarisht e pranën një draft të tillë dhe e çon draft të mirë, një bazë të mirë për diskutu. Qysh është e mundshme me orë në ditën ku një kryeministër i sankcionuar në masa dhe në restriksione e pranën një marveshje të tillë? Pra pse nuk ndryshoj në asë gjo në agendën tonë politike 24 shtatori? Qysh është e mundshme një akti tillë terrorist, mos mu përkthyrja një fitore në një, betej diplomatike mes Republikës e Kosovës dhe Republikës e Serbisë? Por është e kundërta. Pra, kur bëhet një muj, e pak dit, nga 24 shtatori, na e kemi një të vërtet të modhe dhe të hidhur në mesin tonë. E kemi draft statutin e asociacionit. Tash mo mund vënohet edhe një javë, mund vënohet edhe dy, edhe tri, pa e që është
faktike dhe që është tash morale, është që draft statuti e ka kryeministri i Republikës së Kosovës. Është kryeministri par në këtë vend që e ka një dokument të tillë. Asnjë për paratina dokumentin themeltar, pra, themelimit të zednicës nuk e kanë pas. Është ky i cili pra kryeministri par që pajtuhet me një draft të tillë. O pak e parënsishme, në fund ditës, autor kush është i këti draft statuti. Ky një ditë do të bëhet një draft statut pro në institucionet e Republikës së Kosovës. Dhe është pak e rëndësishme ajo se a janë draftus ndërkombëtarët, a janë aleat ton, a është Republika Kosovës, apo kush është. Prandaj, mendoj që sot, kryeministri duhet jetë shumë e përgjithshëm, na ofroj elemente konkrete të draft statutit i cili është akti themeltar i asociacionit. Sot, ky kuvend duhet ta ketë të qartë. A ka arbitraj, a s'ka arbitraj mes institucioneve të Republikës e Kosovës dhe asociacionit. A ka, kjo shqetsuse, kjo vërtet shqetsuse. Nëse o gënjeshtër, le dele dhe le të në thotë që o gënjeshtër. Nëse është e vërtet, le dele dhe le të në thotë qysh është dizajnu kjo arbitraj mes institucioneve të Republikës e Kosovës. Cili o komunikimi i këti asociacioni me Republikën Sërbe? Qysh do tjetë financimi? Pro cilat janë kompetenca? A ka mundësi ky asociacion mi propozu Republikës e Kosovës draft ligje, dokumente, regulora, apo jo? A ka mundësi mi ju drejtu që ka kushtetuese, apo jo? Pro deri ku shtrihet struktura organizative dhe kompetencat e këti asociacioni? Pro për herë por për flasën për aktin themeltar. Mira për kesh, na jemi dëshmitar, na jemi antar të kësoj legislature që për herë por po e diskutojmë draft statutin që nuk e kemi së në letër, mirë po e dim që kryeministri e ka, na e konfirmon edhe vetë dhe që na jep elemente konkrete të draft statutit. Faleminderit.